Literaturës mjekësore Maqedonas e jushtua edhe një libër. Studimi më i ri i radiologut Zoran Trajkovski mban emrin Radiologjia praktike pediatrike nga simptomi në diagnozë. Autori i librit thotë se ka shfrytzuar algoritmet më të shpejta për diagnostikim, duke filluar nga ultrazëri, ku qëllimi është që në mënyrë sa më të shpejt të arrihet diagnostikimi i sëmundjes. Krerët janë të konceptuara në bazë të simptomës kryesore. Për shembull, fëmia që vjell, fëmia që ka dhimbje në barg, fëmia që ka obstipacion, fëmia që ka çrregullime urinare. Duke u nisur nga simptoma kryesore, që ndiset algoritmi se si në mënyrë sa më të shpejt të arrim të diagnoza, duke pasur parasysh faktin që kemi pacient që nuk mund t'i keqtrajtojmë shumë me procedura diagnostifikimi, siç janë pacient të kategorive të rrezikuara që nuk guxojmë të ekspozojmë në shumë rrezatim. Libri përmban 17 kapituj dhe shumë tema të pediatrisë dhe është ilustruar me rreth 700 fotografi, vizatime, tabela dhe grafikone. Fëmi i cili vjell, fëmi që ka tumor në barg, dhimbje në barg, fëmi me temperaturë të ngritur, fëmi që ka kolike, e gjithë kjo na çon në një elaborim të shkurt preciz në fillim të simptomave dhe pasaj si të gjejmë diagnozën. Në promovimin e librit që u mbajt në amfiteatrin e Spitalit Hagji Badem Sisina, ishin të pranishëm shumë doktor dhe profesor, të cilët e vlerësuan me nota të larta kontributin e profesor doktor Zoran Trajkovskit në fushën e shëndetësisë.